nderuar simpatizantë dhe antarë të Bashkimit Demokratik për Integrim, të nderuara antare të forumit të grave të BDI-s për komunën e Bukovinës e Mogjerë, të nderuar antarë të forumit rinor të Bashkimit Demokratik për Integrim në komunën e Bukovinës, të nderuar antarë dhe shefa të shtabeve vendore, i nderuar shefi shtabit zgjedhor të BDI-s në nivel republikan zoti Bekim Neziri, shumë i nderuar i kryetar i Bashkimit për Integrim zoti Ali Ahmeti, është nderë dhe kënaqësi e veçantë për mua të jem sot këtu dhe t'i drejtohem këtij auditori kaq të respektuar dhe meritor. Përfitoj nga rasti që t'ju drejtoj një falënderim të përzemërt juve që përkrahët kandidaturën time si pjesë e këtij subjekti politik për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 11 dhjetorit 2016. Që prej vitit 2001, kur ky subjekt ishte në embrion, familjarisht, me bindje të plot, pa asnjë më dyshje dhe me besim tek e mira, tek e ardhmja, tek progresi, me shikimin gjithmonë nga Perëndimi, ne e përkrahëm çdo nismë të këtij subjekti. Unë sakrifikova mirëqenjen time për ata që nuk nguruan të sakrifikonin asjetën për të mirën dhe të drejtat tek këtij populli. Unë jam sot këtu në emër të banorëve të Pirokut dhe të gjithë banorëve të komunës së Bukovinës, që kanë të drejtën e merituar të mirë përfaqësohen. Unë jam sot këtu në emër të armatës së madhe të grave, që në fillimet e mia këtu ishin të shtypura, të anashkaluara, të denigruara. Ndërsa sot, fal politikës së BDI-s, fal Universitetit të Tetovës, hapërojnë me kohën, sfidojnë vështirësitë dhe mentalitetet duke synuar majat e politikës dhe të qeverisjes. Fal politikës emancipuse të Bashkimit Demokratik për Integrim, në kuadër të barazisë gjinore, u arrit të imponohet përfaqësimi i femrës në parlament dhe në institucionet të tjera deri në 40%. Unë jam sot këtu dhe të angres zërin gjithmonë në emër të fëmijëve dhe të rinjve, të cilët kanë plotësisht të drejtë për një të ardhme të sigurt dhe të lumtur, larg veseve dhe të këqijave që sjell modernizmi. Mos e përçani votën, votoni me larg pamësi, me idealet kombëtare në zemër. Mos çoni ujë në mullin të tjerë që nuk dihet se për kë bluajnë. Mos u gënjeni me pallavra elektorale në gjuhë të tjera. Ne jemi shqiptar, votojmë për shqiptarët. Bashkimi Demokratik është forcë politike e organizuar, e mobilizuar që të përballet me të gjitha sfidat, me të gjitha çështjet, qofshin ato të mbrendshme, qofshin ato të karakterit politikave ndërkombëtare. Bashkimi Demokratik ka investu në ngritjen arsimore, ka investu në ngritjen e kuadrove. Është mandat i rëndësishëm për shqiptarët. Ne nuk frikohemi, po na vend se në 2011-ën 50.000 vota kanë shkuar kot. Në 2011-ën. Në mandate tjera, herë 20.000 e herë 30.000 kanë shkuar kotë, dhe e din, shefat e shtabeve që merren me sektorin juridik, tu janë kolegët, shokët tanë, që kanë punu dhe ta i din shumë mirë. Pa dale më në vlasë, 4.000 forësat armatosura shqiptarët kanë në këtë vend. Nuk është loj, po në këtë vend kanë 25.000 administratorë, nuk është loj. Si mund bëjë unë shaka e majtap me situata dhe të braktis institucionet për qefë këtë tjetër kujë? Se na dashka, se na dashka Zoran Zaevi ose Nikola Grueske për qëllimet e ti të vënë në lojë shqiptarët dhe unë t'i vënë flakën vëndit, jo, mandat dhe legitimitet kam pas nga kombi shqiptarë dhe të mos luaj me fatet e ti. Qëndruam në pozicione, qëndruam në logore, deri në negociata,
Unë pranova, përkohësisht, letë keq përdoret nga dasha këqit, vullneti i fort i bashkimit demokratik për integrim, për të ruajt stabilitetin, për të ruajt ardhmërin e vëndit, se ma lesë e sa t'i vënojsh flak, nuk ka, po dalet që ka do bojmë pas flakve, pas i të bëhet shkrumbe hi, dhe në luft dhe në përplasje ishën dy parti politike Macedone, ku ne nuk ishëm pjesë e problemit, para ma, jo si hirgji, se kjo është vendi jynë, ka që ka ja kemi arrit e kemi arrit me gjak, si ti djegim një pasurit tona, për qefe të tjetër kujt. Prandaj, ashtu, si që nga kanë dimuar, e lehtësuar komunitetin ndërkombëtar, u bë partnerë dhe tani, arritë marveshje, marveshje që është e dobishme, jashtë zakonisht edhe për shqiptarët, pavarësisht se si interpretohet nga të tjerët se s'kan fituar shqiptarët, si s'kan fituar shqiptarët nga marveshja. Nga marveshja kam fituar, stabilitet, siguri, kam përfituar, obligime që dalin nga jo marveshje, status, ligjor, për gjuhë të barabarta, të përfshirë në marveshje, antarësim në NATO, zidjet qështje së emrit, pse këto nuk janë qështje që nga tangojnë edhe neve, edhe këta janë problemet tona, dhe ne nuk jemi se hirë gjiktu, po asë edhe sa unë lëpirës, që të shkojmë pas qereve të, që dikush i ka fut në bëjnar për t'i quar në destinacion të vetin. Me aqë lehtësi i shof që bëhen dalë zotës. Ore, për t'i dalë zot vendit, për t'i dalë zot programit, i dilet zot me dietar, i dilet zot me kuadër.